vdekja e komandantit të gjihadit islamik për Gazën veriore, Husam Abu Harbid, ka të ngjarë të sjellë një kundërpërgjigje të ashpër nga ky grup militant që lufton bashkë me Hamasin, lëvizjen islamike që qeverisë këtë enklav bregdetare. Ushtria izraelite tha në një deklaratë se Harbid qëndronte pas disa sulmeve terroriste me raketa antitank kundër civilëve izraelit. Të paktën 3 palestinezë u vran gjithashtu nga një sulm ajror izraelit në një makinë në qytetin e Gazës, të hënën, thanë mjekët pas një natë sulmesh të ashpra ajrore izraelite. Ushtria izraelite tha se militantët e Gazës kishin hedhur rreth 60 raketa drejt qyteteve izraelite brenda natës, nga 120 dhe 200 dy netët e mëparshme. Ushtria izraelite tha se nga sulmet ajrore të ndërmarra në rripin e Gazës sot herët në mëngjes ishin shkatruar më shumë se 15 kilometra tunele të militantëve, si dhe shtëpitë nënt komandantëve të Hamasit. Banorët e Gazës i përshkruan sulmet si më të rënda që nga fillimi i konfliktit. Pamjet e filmuara nga Associated Press afër kufirit mes Izraelit dhe Gazës tregonin automjetet ushtarake, përfshirë tanket, të cilat qëndronin në pritje. Ende nuk ka informacione për viktimat nga sulmet e sotme. Një ndërtesë trekatshe në Gazë ishte dëmtuar rënd. Banorët thanë se ushtria i paralajmëroi ata 10 minuta para goditjes dhe se të gjithë kishin dalë jashtë ndërtesës. Ata thanë se shumë prej sulmeve ajrore goditën tokat bujqësore aty pranë. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken u bëri thirrje të hënën të gjitha palëve në konflikt të mbrojnë civilët dhe tha se Shtetet e Bashkuara po punojnë intensivisht për t'i dhënë fund dhunës. Shtetet e Bashkuara mbeten shumë të shqetësuara nga dhuna që po shkallëzohet. Janë qindra njerëz të vrarë ose të plagosur, duke përfshirë fëmijë që nxirren nga rrënojat, tha ai pas bisedimeve me ministrin e jashtëm të Danimarkës në Kopenhagë. Ai tha se Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten, por shtoi se ishte i alarmuar për faktin që gazetarët dhe punonjësit mjekësor janë vënë në rrezik, sidomos pas shkatrimit nga Izraeli të një kulle në Gazë, ku kishte zyrat agjencia Associated Press dhe media të tjera. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar holësisht shtesë nga Izraeli në lidhje me sulmin, tha sekretari Blinken.